pas të turit dhe me pjesën e diellit këtu është gjithë e diellit sot. Apo jo Manush? Atmosferë Ervin. Hajde vaskaj. Ora po ke. Baje me vetë atë. Pa të majë, pa të ullur, ato. Hajde, mirë se na erdhe. Po pse do të punoj? Manush në këtë panel të datës 28 nëntor nuk do t'i mungonin edhe emrat e tjerë të shquar. E kemi prekur pak Veri, Shqipëria mesme edhe ju. Ishte vashësori, vazhdojmë mëtej me Dava Gjergjin, pastaj me famshëm nga Puka, edhe vlezit e famshëm Elbasanës, vlezit Zena. Mehdi Zena dhe Demir Zena. Mirë se na erdhët. Mirë se zuar feston. Zuar dhe ju. Zuar qofshin. Që më këtë të popullore ka ishtë bukur, a Manush? Ervin, të falenderoj të tjerë që na futën në një ditë si kjo, në t'i kësi e në dhënë margaritar të tremave shqiptare. E niske me Vaskën, kemi vëzrit Zena, kemi Mikeshën tonë ndërruar dhe këndarë gjografin të mamë si që kënë mundje. Po kam një merak që të heqë direkt me Vaskën. A, mos e ka përmeti që... Jo, vetëm kjo. Atere që u lajë jo dëtyra që të bërni të këngë me La Verbario. E po tani, ajo ishtë detyrë dhe du ishtë bërë, po ne nuk e realizuam do të, me gjitha të... Po është fjarë për një këngë për Enverin, pa e nga cëmoj. Se kemi këngë të mira tani, plotë. Pa fund, pa fund. Që që, ajde bëjmë këngë të tjera. Përmeti këndon në shuris, tuaj! Përmeti këndon në shuris! Të më thot, të desha! Të doj një të fëndë! Ajde, këpë në rejtë që përmeti së nasi këmë minute? Nuk më leke të... Nuk më leke të më leke të më leke të mbaroje. Mbaroje, falj, falj. Tani, Dava i këndon Patriotit. Pa tjetër. Edhe Labi i këndon... Patriotit. Do me të... Trimëris. Trimëris. Kurse përmeti ka dashuris, kjerëshis, lukos, luleve, rakis. Kjo është, ishte një nga cvi, ishte një nga cvi, Vaska jemi knallit të një këtu. Tre njërë që vëritojnë tjenë këtu, për se jemi fansa të zjarë të Vaskës, si amun Manushi dhe Bledi. Dhe gjo jo, unë të zjarë puro përmetar, unë kam ti me mën puro përmetar, në vetë jam gjysë përmetar e gjysë kosovare, dhe jam rritur i ndjej këto këngë dhe duat të themi të më diçka. Përmeti Zemër ka vetëm këngë gjys erotike. Nuk ka këngë. Do me thënë mos t'i thoj sa të me hajde bëj si kur deli në lëmë të losin si qlotë. Me sa të me. Do më rapëm vetë përmetarë. Nas një tref tjetër. Vaska, si të duke këto dy kërcintaret? Një kemi nga Kuksi, një nga Tropoja. Për mua ishin nuk i dalova do të e kërcenin bukur. Manush, në gusht të vitit të largët 1991, unë pata fatin të jem një adoleshen që flisja mirë frëngjisht dhe më caktua një detyrë të isha përkthyer si grupit folklorik të Përmetit, i cili merrte pjesë në festivalin e Kostineshtit, Buzdeti të Zi, në Rumani. Dhe unë nisëm nga Përmeti një ditë, një mëngjes të freskët gushti, dhe kemi kaluar në për 4 shtete, në Shqipëri, Greqi, Bulgari, kaluam urën e famshme të Rusez mbi Danub, dhe përfunduam në Kostineshtë të Rumanis, ishte një qytet që ishin ngritur fëmijët e Caushescut për rinin, modeli i Bicës, por që bëjnë festivali famshme ndërkomtar. Dhe për gati 3 ditë udhëtim me automjet, shoferja të furgonit të bardhë dhe mbaj mund si tani, ishte Vaskëcuri, i cili... Pasi, Princes Kamaruar, i cili në basi udhëtimi torturus në përdogana e pritje, shkuam, arritëm në orën 5 të mëngjezit dhe në orën 10, ishte në skenë duke kënduar. Kështu që profesor Vaska, si që të në përmet, vazhdojnë të mbetet një pinjoll i denjë folklorik. Dhe është kënaqësi, sepse kemi këtu edhe zonjën Gjergji dhe vëllezrit e famshëm, të cilët unë jam pak më i madhë, thunë me... Manushin, na keni rritur dhe ju keni mbetur profesorët e folklorit të pasër. Folklor para të cilin Shqipëria ullet me respekt. Faleminderit. Mike, përmëndi folklorin, Shqipe, ke parë në Youtube, kur bi Dava Gjergji, Qiftelis? Qiftelia është për neve, Veriut është primare. Unë kam su qenë vogël, pa hinë klasë parë. Se baba ma ka mësu qiftelin, baba më ka këndu, gjyshi, edhe vlaj.
Kështu që kemi shtëpi për shtëpi traditë çiftelinë. E keni mbajt aty. Është një gjë shumë e bukur. Një ditë sopa e kam Tiranë. Një dy. Sepse edhe un jam rritur me çiftelia, po un për fatkeqësisht nuk e kam mësuar dot, se më ngelën telat ndo. Nuk e ke pas me qef se jo. A ka as a tuk goj. Ja gjetë tamam ja gjetë. Jo jo. Shumë mirë gjetë. Po po ve ana i ban, kështu që çiftelia është minimumi, mendoj. Po gjerisht. Do ta po ta kishe me qef. Jo, nuk Vetë ja kishë rrugullu të elin. E, tani, po fmi, 5 vjetë. Duat të profesionalizë. Përsa, unë manush, si El Basalije, në mund të lë, pa përmëndur, prezencën e Blejz Vezena, të cilët janë ikonë në qytetë Elbasan, ikonë e kulturës Elbasanase, dhe nuk ka këngë Elbasanase, ose këngë të tilë që nuk identifikohet me mbiemrin e tyre dhe me edukatën e që ato kanë të futë në kulturë. Juve po të hynin, mund bine dhe mishë me njëri tjetërin? Jemi pak të lakë. Jemi pak mishë, ndaj ishte shumë knajsi që ishte dëfish knajsi për mua që janë ftuar sot, dhe në fakt doja të dija më shumë se ku jeni frymëzuar ju gjatë atyre viteve 80-90 që keni pasur zhargoni më të madh të apo në 70-ën. 71. 71. Kë keni pasur kështu si frymëzues? Festivali i parë i këngës popullore qytetare Elbasanit. Ku merrshin pjesë artistët më të mirë të Shqipërisë. Të nderjen të gjithë, e ndjera Afsa Zyberi, Fitnet e Regja, artisti madh Big Ndoja, Shkodrës, ishte Zeli Hasina, ishim neve, do më thënë, a i ka qenë fillimi i... I rrugëtimi po. Vo ju të dy që fillin keni këndu bashkë, apo fillove tjera e tërhoj që e bashkë? Jo, bashkë kemi qenë, por Demiri ishte me Zanë Zyberi, në faktë që ishte edhe Ramazan Zyberi. Demiri me Ramazan Zyberi, unë me Big Ndoja. Ishim duetë. Që aty pastaj filloi. Po tani kush kam dhënë më mirë? Rrugtimi 50 vjeçar. Me di, jo. Se s'kam një bitë që ti e këndon më mirë. Jo, me di unë në mamën. Jo. Oriola, sa ta zgjidhën me këtë ti? Dëgjojmë një herë tani. Si sa e kënga Elbasanit? Nuk mund që jam Elbasanlli apo Qefi bëhet me Elbasan. Kena është për juve. Hajde si të rëna, të të rëkutë i dhe të rëna të ke bjerë. Nuk është du të të Nuk dhe shpirti moro gjana Dhe pse i këni molino Vim dhe hari shtojt nëti Zemra gocës a shidh në Da shunia në mos pas moti Në i basën veç a shpranu Gjithë kush bini në basa Dhe da shnje nuk ashtra Sa një maj, përndia vetida Me muzike, me ahek, me dashnje, me të bak Ta ka ta njerë moj goce, qepi bajet me basma Si didre, zemra zemrën e pushta Ap një qika pepe në gjere Se ne varë në gjallë po me qarë Vim dhe hari shtojt nëti Zemra gocës a shidhë në Da shunia në mot pas moti Në i basën veç a shpranu
Kefi bëhet në Elbasan. Hajde të ulim prapë. Hajde ne. Kefi bëhet në Elbasan. Mikrofonat këtu. Dhe shpjegojini këtyre pse bëhet kefi në Elbasan. Kefi bëhet në diell me prezencën e tyre. Bravo, Jona, bravo. Që na gjallëruan. Po, kjo unë e di sigurisht qefi bëhet në Shkodër më. Po. Unë desha të bëja një pyetje me. Po bëhet qefi, po ka qefi, qefi. Si unë ndjet kur unë ndat? Dhe kush është më i famshëm nga ju? Të famshëm nuk ka. Ne jemi me emër. Le ta quajmë kështu, le ta. E burgu, të famshëm nuk ka. Ndarje që është shumë e rëndë. Sepse ne kishim një jetë, edhe kemi një jetë që këndojmë bashkë. Po, kur i thëjnë, unë bje të ova. Edhe me ikin e të mirit, unë bje të ova. Arrita të bëj 6 disje, edhe një bektashane e pësaj 7. Dhe me thënë vetëm, se e mora këtë dëtyrë, se si më shtoshin tjerët, që të ashti morë fungi. O, dhe mirë, po me të shfarë ndodhe në Amerikë, aso kohë? Mali një herë? Mali, mos e pyt mali. Të merë mali për kaldramin, të oshim plejt. Po, dhe ishte me të mamë, e shumë. Po, shushu e zotit, takova me Elifarën. Merita. Merita Halili. Merita Halili, ka qenë nëse kohë atje. Ka qenë dhe... Edhe Aurila Gace. Aurila Gace, me Aurila, me kam përru. Më mirë me e topër me vlajnë. Aaaa, e vla për një gjithë. Qaj e, a qaj e, qaj e, ti. Me vlajnë, ja, nuk e se vëndëson njëri. Ta një Ervin të lutëm, unë nuk duat të mbaj kra në këtë panel, po ka zë e zë, po i davës është stoik. Besë ju të gjithë, jeni dakor. Doja të dija Me të thënë drejten jo unë, po gjithë shqiptarët e kena përjetu keq atë me dhimje luftën e Kosovës. Kështu që unë duke i ndigju kangë të veriut non-stop, kështu që unë kam knu shumë kangë të Kosovës. Sigurisht që ka dhe bashkëshorti nga Kosova edhe mbi të gjitha e kanë ndjerë dhe më shumë gjithë atë dhimi që ka lëjë Kosova. Dhe ku ka më bukur se në festat e nëntorit, themi që ne jemi një. E, pra. Ndoshta nuk e keni ditu, por kur ishim të vegjëlë dhe na qonë ekskursion e në Gjirokastër, na ngjitin lart te Kalaja, te skena që nuk lëvizte asnjëherë, dhe ne çuna ose goca mundoheshim të imitonin vëllezri Zena, një gocë Dava Gjergjin, një tjetër Vasurin, dhe nuk pyesim nga ishin, nga veri o nga jugu, po mundonim të këndonim këngët tuaj. Kështu që Dava Gjergji ka radhën për të. Gënduar! Nga që dhe mikës, edhe mikës. Edhe për ty. Dhe në para për shpërqyrë, si Po të loj tingujt, loj tingujt njërë, qa tingujt shka? Shqipëtare, kashtë rritjeli, fusha e molle, banë dë rritë lullë.
Faleminderit Dava, ja zëmbon. Me Riola si e dojtë e këngët e Veriut. Ju që votë. Më shumë e përjetoj me ndjenjë. Ka në fakt këngët e Veriut. Ka një ritëm. Po mirun, po ina. Unë, si që thash, babin e kam Verior. Dhe do kthehem prapë te mami se do t'i bëj një pyetje Vaskës. Edhe un kam një pyetje për Vaskën. Jam shumë intriguar un vi. Po, jam shumë krenar që jam shitar. Jam përmetarve, ka shumë përmetarë. Tu ka vetëm 3 përmetarë të gjithë Verior. Edhe regjizori Liri është përmetar. Unë vi shpesh nëpërmet, edhe pse glikote dhe këto gjërat e tjera ja kam në shtëpi. Çdo muaj, dua të pyes pse nuk u largove ti kur nga përmeti? Nuk të dha, sepse besoj që të kanë dhënë mundësi Tirana, kryeqyteti dhe vendet e tjera, po ti nuk e le kur. Shiko, unë kam shtëpi edhe këtu. Do, po do të të bëj këtë një. Do fundjavë, tek do të vesh në tendë. Do të thënë ne jemi përmetar. Ri përmetari pa dy shtëpi. Ka të vetë gjithë gocave. Po do më pëlqen përmeti pik. E mash rehat. Do na kënaqesh me një kolazh nga përmeti? Patjetër. Hajde, s'ke as përmeti. Ti shkëpusim edhe një, jo, duke shkuar. Ti shkëpusim edhe një lloj kërkese tjetër zyrtare që kam. Do na vish në tryezën e vitit të ri këtu në Top Channel tek e diell. Do bëjmë një super tryezë këtë vit. Do ta shikojmë. E di si jemi apo jo? Kemi edhe fonde. Thank you.
Fakt 5 se një ka pas dhënë motrës, po 4 fëmijë kanë vetë. Janë rregulluar gjithë vetëm çunin. E kam. Çunë ka akoma beqar. Po. Ja ku e kemi gocën beqar. Tani për nifrit mbesa, ju ktoj të kënd ndaj së bashku. Ajde. Ka të pasandri. Erona je shumë e mirë se kalove Shqipërinë e mesme. Kaloj edhe pak. Po. Dgjoj, para se të shkojmë të këndojmë. Erla, hajde pak. Juve keni, hajde, keni këngën e famshme, Leku e hedh juin përpjet. Tash e keni për Leku që merrni ju apo në përgjithësi? Tani ai hedh Leku i shpërpim. Por e vinë mos mi votë ftuarin në vërtetësi. Jore more. Skena është për Juve, me Nikolas ja këngët e Elbasanit. Sopa, vai, tu, negue, eu estou.
minutaqë të fundi mandosh, do doja kusht marion dhe kjo pjesë. Ej, ju lumë, ju lumë, ju lumë të zërë. Një super atmosferë, vazhdoj ka të te. Në knaqën, dasëm në e djelë, dasëm shumë krajnore. Nga ka marë, nga ka futë në televizion, nga ka rritë, në dhe të nga martoj këtë djelë. Në e pide dasma. Në Elbasan dhe ju qoj, në Elbasan, gjerë në e qënë Elbasani për 1, 2, 3. Ja përka ka qënë. Manush, se Elbasani dhe përmetin e kemi bërë pambukë sot. Rafën e ka një dibrane. Mos harrojmë cunat e Londres, të cilët jetë, do mënë cunat e pukës jetë në Londar. Desim, përstiksuar me Londres, në gjithë në gjithë në diskotek të mundshme. Vërtet? Diaspora, diaspora në bizet për i teje. Sa do që bëhemi modern me këto muzikat e klabëve, prapë kër vijem punat e këngët tradicionali, jam vërtet shumë gjithë në gjimtarët. Në fakt, në kisha një pytje për ty, Dava, si e ndjerë ti tanim që e bërë dhe në... Ska gjohë më të bukur në botë. Unë e kam probuar dhe të ndaj të bëra këtë pytje dhe emocionë që përcija ti janë shumë të mëdhaja. Ti ke një djala, po jo. Pas shumë vitës, kur e të rritët dhe të mund të ketë mundësin për të martuar, dhe dojtë të tishtë pukjane ajo, apo? Jo, nuk i hyjnë atë punë. Po që ati doj zemë, atë që ati doj zemë. Po pukjane shumë pak e limit të në qunit. Nuk të rria e nënës është kur djali është i lutur me femërën që kanë kratë. Vetëm ajtë të dashuroje dhe ajo të dashuroje. Shë jetë lomë dhe. Si thuti Besart. Besart, hajtë ku Besart, hajtë ku Besart, hajtë ku shpet. Hajtë ku Besart, hajtë ku Besart. U luktu. Me qik mikrofonin, me qik mikrofonin shpet. Që tjetë ekselent, a mos arej muziken. Ka ndi që këta lënë muziken? E këtë të shëguar, Dava? Po, e ka. E ka. Dë të shiojmë, dë të shiojmë. E ka një gen. E ka. Ka veç muziken. Një dëshirë për me... Në muzika që këndonë tia, po në njëra? Timen jo shumë. A i është ke repi? Ke repi. Dava, ne qdo vit, Manush Edimir në muaj në gusht, në përmet organizojmë nona festa gjysheve shqiptare dhe zakonisht ftojmë artiste që janë bërë gjyshe, ti mos u ofendo sepse ti e mashallah ere, po na premtoj që nuk është do vish të këndosh në përmet për gjyshet sepse ti mbas 30 vjetës do bërë gjyshe. Nuk i dhjetë ore, i doa po për jo. Unë kam qurin Kosovara, këto martohë 20 vjeqa. E mirë Mosarose. Jemi drejt fundit, Manush. Këtë të shantoja se ko ashtë. Më bëjmë gjyshe gjasht. Pra, faleminderit shumë. Vask, po ti me gocat je bërë gjysh, apo jo? Janë rëgullë gocat. A i po shef shpine 34, mos me rëgullë. Unë kam 7 nipër dhe mbesa. 7 nipër dhe 7 mbesa. Ashte nipër dhe mbesa, them jo 7 nipër dhe 7 mbesa. Jo 14, ja. Se na bërë shumë. Orvin, na bërë si lepër në përmetarët, Orvin. E ja, shumë mirë, jam shumë i gëzuar, do me thënë shumë i lumëtur. Dhe... Bile, ca kam dhe atë, jo, një me kitarë, një me violinë, një me këshu. A, si, si. E bo, është në gena jo si qëta Dava. Faleminderi shumë Vas, faleminderi shumë Dava, faleminderi shumë Zekzi, Zena, Mendi dhe Medi, faleminderi shumë. Eriola, do kërsejnë tani me këngë në fundit të Davas. O do e mbyllim. Do e ndezi, do e ndezi, do e ndezi, Dava, s'ken asë për ti. Faleminderi shumë Dava. Kuj
Faleminderit.